Durrësi në argun kohort të rreth 6 muajve u përballë me dy momente kritike, fermentin e fund nëntorit dhe situatën e krijuar nga COVID-19. Në një intervistë për Adrianet, Valbona Sakollari, përfaqësuese e bindjes demokratike, vlerëson se zgjidhja që po kërkohet të jepet gjendjes së vështirë në cilin po përballet ekonomia nuk është më e mira e mundshme. Mungesa e konsumit dhe pushtimet masive nga puna janë dy faktorë që kanë ndikuar negativisht në të ardhurat financiare. Është një realitet surreal, ashtu si që ti e the, janë dy goditje të një pas njëshme, dhe vërtetë nuk po e përballojnë dot. Shoqëria po e vuan nga ana psikologjike, po e vuan nga ana ekonomike, po e vuan dhe do t'a vuajnë në vazhdimësi. Durrësi dhe durrësakët nuk e meritonin, me thënë të drejtën. Përsa i përket pandemisë, nuk kemi shumë zë në kapitull, sepse është rrjedh normale e një zhvillimi global, që në opinionin tim, duam apo s'duam do jetë një realitet i ri me cilin e duhet të mësohemi. Pra në qofse psikologjikisht fillojmë dhe përgatitim veten që një realitet i ri po vjen dhe duhet përshtatemi, ndoshta do ta kemi më të lehtë. Ndërsa përsa i përket tërmetit, edhe ato nuk e ndalonim dot, por dëmet, pasojat dhe rekuperimin e këtyre dëmeve, ndoshta mund ta kishim lehtësuar një farmase ose qeverisja lokale dhe qendrore duhet ta kishte përmirësuar një farmase gjendjen e qytetarëve. Jo vetëm në Durrës, për gjithë ekonomia po i vuan këto pasojat rënda dhe problemi është që zgjidhja që po kërkohet jepet nuk është më e mira e mundshme në opinionin tim. Normalisht mungesa e konsumit, çka do të thotë të vëshëm më pak në arkat e shtetit dhe dim që të vëshëja është një nga zërat kryesor të buxhetit. Pushimet masive në mars, prill, dhe ai një paradoks tjetër, sepse nuk ishte nevojshme që njerëzit pushoheshin nga puna për të marrë një pagë lufte që u takonte dhe ishte lehtësisht e gjetshme me një klikim në sitin e tatimeve. Pra, dhe kjo papunësi e madhe që ka ndikon direkt në kontributet dhe sigurimet më pak në buxhetin e shtetit apo në fondin special ku janë, të dy këto faktor ndikojnë negativisht në të ardhurat e shtetit. Në kundërshtrim me specialistët e fushës, ajo tekson se për të rikuperuar dëmet financiare, i është hapur lufë biznesit, i cili po përballet me një presion të madh psikologjik, si pasojë kontrolleve dhe masave administrative të panumërta të ushtruara në subjekte tregtare nga inspektorët përkatës. Biznesit i duhet dhënë pak më shumë frymarrje, shpreh zonja Sakollari. Për ta rikuperuar, është gjetur mënyra më pak pozitive, më pak e mire. Kush është? Është lufta ndaj biznesit. Presioni i madh psikologjik ndaj bizneseve, më vjen keq kur lexoj në raportet e Ministrisë së Shëndetësisë si një arritje numrin e madh të kontrolleve të kryera dhe numrin e madh të gjobitjeve që i është bërë biznesit. Ndoshta, duke parë eksperiencën e vendeve perëndimore, si Gjermania, Franca, ku njerëzit i respektojnë rregullat dhe ligjet e vëna për mbrojtjen anti-Covid funksionojnë mirë, nuk mund të kemi të njëjtën pritshmëri në Shqipëri, sepse po të kishim të njëjtën pritshmëri dhe të njëjtin mentalitet, duhet kishte filluar që nga qeverisja, ky mentalitet duhet qeverisni me atë lloj mendjeje që të kishim këto rezultatet. Mendoj që biznesit i duhet dhënë pak më shumë frymarrje. Në kundërshtrimin tuaj, biznesi aktualisht është në presion dhe nuk ka mbështetjen e qeverisë për të rikuperuar të gjitha ato dëmë që pësoi në periudhën e izolimit. Po patjetër, është nën presion dhe si armik kryesor nuk ka tregun e limituar apo mungesën e tregut në këtë situatë, por realisht nën presion është nën presionin e qeverisë dhe të kontrolleve të vazhdueshme. Duke vlerësuar sektorin e turizmit si më kryesorin, zonja Sakollari vlerëson se mungesa e vizitorëve në qytet po ndjehet gjatë këtij sezoni veror. Turizmi dihet që është sektori kryesor i ekonomisë, për Durrësin akoma më tepër, mungesa e turistëve po ndjehet, pra një shëtitje në qytet mbas viteve shef që Durrësi është bosh në një kohë që duhet gëlonte nga turmat, nga grupet. Por gjithsesi, vazhdoj të them që biznesi mbijeton, po mundohet të mbijetoj, por ka nevojë për pak hapësirë, për pak frymarrje, nuk ka nevojë të luftohet. Rreth një vit më parë, Valbona Sakollari garoi për të zgjedhur kryebashkiake e qytetit bregdetar. Ndërsa sot, ajo tregon se në vizionin e saj nuk është një Durrës që ka punime në të katër anët. Mungesa e përgjithshmërisë dhe eksperiencës bën që vendimet të merren në presionin e qeverisjes qendrore.
E sigurt që në vizionin tim nuk është një durrës që në korrik ka punime në të katër anët. Mungesa e një të zgjedhuri në kryet bashkisë absolutisht që ndikon jo mirë, sepse duhet jetë i zgjedhur nga populli, duhet përfaqësoj interesat. Njerëzit e komanduar patjetër që mundohen të bëjnë punën e tyre, por kam përshtypjen që përgjegjshmëria nuk është e njëjtë si kur ti përballesh me ata që të kanë votuar, me ata që të kërkojnë llogari. Mungesa e përgjegjshmërisë apo mungesa dhe eksperiencës bën që vendimet të merren nën presionin dhe nën trustin e qeverisjes qendrore dhe jo të vinë në mënyrë spontane apo edhe të studiuara, do të ishte më mirë të studiuara, nga njerëzit që punojnë në qeverisjen lokale. Shoh pak iniciativë të qeverisjes lokale. Në rolin e pedagogës pranë Universitetit Aleksandër Mujësiu Durrës, zonja Sakullari veton faktin se të rinë, por jo vetëm, jam të çorientuar në këtë realitet, ndërsa izolimi duket se ka frenuar përkohësisht largimet masive nga Shqipëria drejt vendeve të ndryshme të BE-s. Studentët, si dhe pjesa më e madhe e shoqërisë, e ndjejnë veten në kaos, e ndjejnë veten të hutuar. Fakti i pandemisë globale ka frenuar në një farmase atë fluksin masiv rrjedhjen e trurit që po ndodhte me hapa galopant dhe kam përshtypjen që nëse duhet shohim një gjë jo pozitive, por një nga efektet që do ketë kjo mbyllje pandemike është mbajtja e njerëzve akoma në Shqipëri. Për të tjerat, në lidhje me debatin që po shoqërohet, procesin e reformës zgjedhore, zonja Sakullari nënvizon se listat e hapura kanë qenë një nga pikat kryesore të kërkesave të bindjes demokratike, të cilat nuk mund të garantojnë zgjedhje të lira dhe të ndershme, pasi një nga akuzat më të fuqishme që i është bërë sistemit është rezultati përparësitarrjes në kutitë e votimit. Ndërsa për sa i përket moslejimit të koalicioneve parazgjedhore, do të ishte një penalizim për partitë e vogla, pasi do të thotë më pak njerëz të guximshëm në garë, nënvizon zonja Sakullari. Listat e hapura kanë qenë një nga pikat kryesore në kërkesat e bindjes demokratike dhe kanë qenë të parët, le të themi, që i kanë paraqitur në parlament dhe kanë shprehur kërkesat e tyre. Por, nga listat e hapura të arrish në zgjedhje të lira është një hap shumë i madh. Listat e hapura nuk garantojnë kursërsi zgjedhje të lira, sepse një nga akuzat më të fuqishme dhe më të mëdha që i është bërë sistemit zgjedhor në Shqipëri është pikërisht rezultati për para se të arrjet në kutitë e votimit. Profesuesja e bindjes demokratike sqaron se ky grupim politik do të jetë gjithmonë pjesë e garës. Bëhet fjalë për moslejimin e koalicioneve, ky është debati, të jenë apo jo. Padyshim që kjo penalizon partitë e vogla, dhe kur them partitë e vogla do të thotë janë ata njerëz që nuk janë gjetur në asnjë nga grupimet aktuale në dy partitë e mëdha. Pra janë ato njerëz që ndoshta kanë akoma ideale, që kanë akoma shpresë, njerëz akoma të pa konsumuar me një integritet të tyrën që duan të bëjnë diçka për këtë shoqëri. Ky është një penalitet për ta. Pra do thotë më pak njerëz të guximshëm në garë. Bindja demokratike u krijua në një situatë shumë të vështirë. Një nga sloganet e bindjes është që ne sa herë të ketë garë, do të jemi të përfshirë. Nuk ka ndryshuar asgjë, por vazhdojmë të bindur në këtë drejtim. Por a do të rikthej garën zgjedhore për të kryesuar bashkinë e dytë më të rëndësishme në vend? Në momentin e parë jam vënë në garë me përgjegjësi të plotë, duke menduar që në nivel lokal mund të jap diçka dhe duke pasur mbështetjen e njerëzve dhe të stafit që do jetë, patjetër mund të përmirësojmë. Dëshira dhe ëndra ime është të bëj diçka në nivel lokal. Do doja të ndihmoja qytetin tim, bashkëqytetarët e mi, pra fëmijët tanë në fund fundit. Gjithmonë kam menduar që janë dy drejtime, drejtimi makroekonomik dhe drejtimi mikroekonomik. Drejtimi makroekonomik ka nevojë për mbështetje dhe nga qeverisja qendrore, por ka nevojë për politika të mirë studiuara dhe afatgjata. Çka do thotë që këto studime ekzistojnë, ka dhe duhen shpon përpara. Nga ana tjetër, paralelisht, duhet punuar në nivelin mikro në përmirësimin e cilësisë së jetës së qytetarëve në përditshmërinë e tyre. Më duket e papranueshme që në situatën që Durrësi është, akoma ne hapim trotuaret për herë të tretë, të katërt apo të sat. Ka pasur probleme të fuqishme, siç tham tërmetin, apo edhe situata pandemike që ka kufizuar shumë ekonominë, dhe të shkojmë, të investojmë në projekte jo fitimprurse për qytetin, më duket
jo ekonomikisht e saktë.